Partia Demokratike dorëzoi sot në Prokurinë e Përgjithshme një kallëzim penal ndaj ministrit Brendshëm për veprën penale të shpërdorimit detyrës dhe për njësër veprash të tjera si pengimi për zbulimin e së vërtetës apo moskallëzimi i krimit, por patjetër një ngjarje e denjë për këtë band që kemi në pushtet dhe ministri Brendshëm ju e dini që ka kryer veprimet jo si një shtetar, jo ashtu siç i takonte një shtetari të vepronte, por tamam si një shok i bandës. Sigurisht që jo vetëm besojmë në hetimin e plotë të kësaj ngjarje, por dhe inkurajojmë prokurinë e përgjithshme që të ngrihet në nivelin e duhur, ashtu siç i takon një prokurie të një vendi demokratik dhe të shmanget nga presioni dhe tensionet politike dhe interesat politike. Unë besoj që mund ta shmangë.